Të nderuar zonja dhe zotri, Tellalli i keqes doli sot për të lartë duart para shqiptarëve për atë që po përgatit për ta rritjen e mëtejshme të çmimeve të energjisë, ndërsa tashmë të gjitha çmimet janë rritur ndjeshëm, duke pamundësuar për qindra mijëra familje shqiptare përballimin e nevojave bazë. Vërtet bota po përballet tani. Por shqiptarët kanë 8 vite që përballen me çmimet më të larta në rajon dhe ndër më të larta në Europë të karburantit dhe të energjisë. Në ato vende ku ndodhin rritjet diktuara nga tregjet ndërkombëtare, qeveritë e përgjegjshme ju vinë në ndihmë të menjëhershme qytetarëve. Por a mund të ndodhë kjo me këtë qeveri? Shqiptarët e din mirë që jo. Ata e kanë parë se si në momentet më të vështira të këtyre viteve, kjo qeveri dhe ky kryeministër i ka braktisur. Kështu ndodhi me tërmetin, kështu ndodhi me pandeminë. Shqiptarët e kanë parë se si fondet e rindërtimit u përdorën për të majmur ortakët e dhiramës. Dhe po këto fondet të jepeshin jo për njerëzit në nevojë, po për të marrë në këmbim votën e tyre. Shqiptarët e kanë vuajtur në lëkurën e tyre braktisjen gjatë pandemisë, kur babzia e kësaj pakicë të korruptuar dha ndihmën më të ulët ekonomike në Europë, duke shkaktuar rritjen më të madhe të jetëve të humbura në kontinent, papunësi dhe varfëri. Me këtë bilanc të zi, me këtë qeverisje, që fatkeqësitë e njerëzve i kthen në gosti milionash për ortaktë të tyre, detyra jonë si opozitë është ushtrojmë edhe me ndihmën e qytetarëve të gjithë presionin e duhur që askush të mos braktiset, askush të mos vuaj makuturin e kësaj pakice. Ndaj prioritetet në të moment parë janë të qarta dhe domosdoshme. Spari, heqja e taksës Rama prej 240 lek për liter karburanti. Ulja e TVSH-s nga 20% në 6% për ushqimet, ashtu si që kemi kërkuar prej javës parë në kuvendin e Shqipërisë. Faturimi me çmime dhe sasin reale të konsumit të oligarkëve, të cilët favorizohen në kurrisë të konsumatorëve. Subvencionim i çmimit të energjisë për qytetarët. Mirë menaxhim dhe ndalje e shpenzimeve të shfrenuara, luksoze të OSHE-s dhe kesh që janë kthyer në zhvatës të parave të shqiptarëve. Ristrukturim të buxhetit për të përballur me një krizë që nuk mund të ndalet me propagandë dhe fjalime. Më shumë para për shtresat nevojë dhe ristrukturim të ekonomisë aktuale, e cila për shkak të politikave të kësaj qeverie është e varur nga paraja e pisët dhe nga monopolet e oligarkëve. Të dashur qytetare dhe qytetarë, nisur nga eksperiencat e hidhura që përmenda pak më parë, vetëm këmbgulja jonë e përbashkët i pamundson këtij kryeministri dhe kësaj pakice të korruptuar të përdor fatkeqësitë tuaja për të pasuruar vetë dhe miqtë e tyre. Shqipëria është e juaja, jo e një pakice.